Jemi rikthyer në studio në pjesën e tjerë të këtij emisioni për t'i falendëruar partnerët tonë që mundsoi këtë emision, Cima Construction, kompania më e madhe në Republikën e Kosovës për ndërtimet në tërë Kosovën, epiqendrën e Prishtinën dhe fushë Kosovën, Perizaj, Soarek, Lipjan. Cima Construction është emri më i madh i ndërtimeve më të mëdha në Republikën e Kosovës. Pijen tonë zyrtare tash e shumë vite Golden Eagle dhe Relax, pija shqiptare më e shitur që brenda vetës ka dhe një fondacion që krijuat nga shitja e kësaj pije që ndihmon njerëzit me nevojë anë e kënd shqiptarisë. Ju që pini Golden Eagle, kur e pini e shijoni dhe mendoni që po bëni një të mirë sepse nga ajo shitje apo nga ajo bledje që e bën ju, krijohet fondacioni Golden Eagle, pra një fondacion që ndihmon njerëz me nevoja, që dhe pijen pa shëqer Relax, 100% pija me mirë shqiptare për momentin në tregun tonë. Italterm, një kompani e njohur nga Prizreni dhe Soareka që e ka brendin e njohur italian Ferroli që në nevojit tani për verë, për ftohje të shpirtit, dimrit për ngrohje të trupit. Xheri Metali, kompanie madhe që operon në Prishtinë dhe në Malishev, çdo gjë që keni nevojë për nga hekuri e keni Xheri Metal që ja u krynë kë shërbim, dërgesat në mbar Evropën të porosive të juaja bëhen në ku shumë të shpejt. Allegro 1 dhe 2, lagjet me të mira për momentin i kemi në Arton, lagje 4 shtynore, dimër verë, pran verë dhe vjesht, shtepi dhe modelje të ndryshme, piquin lagjet e artistve, nga që numëri madhi artistve ka bler shtepi apo vila në këto lagje Allegro 1 dhe 2. X-Fart, kompania nga Dogana e Kaçaniku që prodhon izoluës për shtëpit e juaja. Çdo shtëpi duhet të jetë izoluar nga materiali që prodhohet në X-Fart Doganaj të Kaçanikut, kompania shqiptare që dërgon anë kënd Evropës materialet e tyre, sepse garanton nga cilësia që ka X-Fart. Shkojmë tek Skandora AB në Mitrovic, ata që dëshojnë punësohen në Suedi, Skandinavi. Letë kontaktojnë Skandora AB sepse bendje mjetësimin me viza pune. Arditi Grup, një kompani e madhe shqiptare që gjindet në Prishtinë dhe fushë Kosovë, tani po ndërton rruga qiri me të lartë në Kosovë, në lagje me të mirë të Prishtinës, lagjen Dardania. Ata që e dojnë qendrën, Arditi Grup ja zgjedh këtë problem. Dukjen tonë, tash e shumë vite, Lamberti në Pallatrinisë, si dhe flokt, ardhë flokt, tek rruga B dhe lagja Marigona, në dalet Prishtinës, për vajza dhe për djem, pra femna dhe mashkuj. Falënderit këtë partnerëve tonë, nuk kemi qëra pashku pak në Tiranë, atje kemi Spitalin Kontinental, i cili është një spital me staf profesional nga Shqipëria, Kosova dhe mbar Evropa. Makina me qëra mund t'i merni tek Rent Runa në rrugën Prishtinë, fush Kosovë, makina të ndryshme, çmimi shumë i arsyeshëm, pra ju që tash na vjen nga diaspora, na ju mi presim, i keni të gasme makina, se mandej po thoni që s'po ka makina me qëra, Rent Runa u a zgjidh këtë problem në rrugën Prishtinë, fushë Kosovë, shumë makina, lojet të ndryshme, treja, pino. Rent Runa e gatshme për shërbimit e juaja me makina me qëra apo në shfryt zim. Faleminderit këtë partnerëve tonë, mos ta harrojmë se Rent Runa ka edhe transportin ndërkombëtar në tërë Ballkanin dhe Evropën dhe anasjell tas emër i madh Rent Runa. Faleminderit këtë partnerëve tonë që janë me ne tash e shumë vite dhe atyre që i presim me ardhmë në emisionin Kosovë Show. Unë nuk kam çare tash pa e bën një njoftim. Ktu regjia nëse ka mundësi të jetë më afër, e kemi një punim dore, sigurisht i një peshkatari. Kjo që po shihni këtu i takon tani me një familje se na jemi të obliguar mos ta përmendmi emrin, por që i takon një viktime të luftës së fundit në Kosovë. Miram, më shkurt, kjo piktur i takon një familjes e cila në gjirën e vet e ka një zonë që i takon një viktima të luftës, është edhunuar gjatë kohës e luftës dhe ka nxjerrur pikturën në shitje për arsye të kushteve ekonomike jo të mira. Është pundore, i takon vitit 1889. Edhe njëherë, piktura është punimdore dhe i takon vitit 1889 dhe është pronë e një familje shqiptare. Pja lexoj historikun e pikturës,
Gjyshimi ishte ushtarë në kuadër të ushtrisë gjermane në luftën e dytë botërore. Gjatë luftës ju ofroi ndihmë një familje intelektuale gjermane, e cila pas mbarimit të luftës e shajnë mirë njohje i adhuroi këtë pikturë me mjaft domethënie, si shajn falënderimi. Pastaj ne si familje e kemi kushtuar mjaft rëndësi kësaj pikture, sepse është trashëguar nga babai tek ne. Piktura është në shitje, ata që dëshirojnë me bë një vepër të mirë, mund ta blejnë këtë pikturë. Çmimin duhet të ofroni ju vet. Është shumë e vjetër, e vitit 1889. Normalisht situata normale kjo pikturë nuk duhet shitet, por mundësitë dhe kushtet për jetesë janë të vështira nganjëherë dhe duhet me shit gjona që i kemi zemrës. Ata që interesohen me blejë këtë pikturë, ne do ta vendosim numrin e telefonit të shoqatës, e cila është për momentin në fushë Kosovë. Shoqatës pra të viktimave civile të luftës së fundit në Kosovë, Mustafa Prenku është drejtor. Numrin e keni të kontaktit dhe të interesuarit që dëshirojnë me blejë këtë pikturë, ju lutem ta kontaktoni direkt Mustafën dhe të negocioni për çmimin dhe për mundësit të tjera. Faleminderit shumë edhe atyre që dëshirojnë me blejë këtë pikturë dhe shpresojmë që zonja pa për pronarja kësaj pikture të bëjë zgjidhje për një jetë më të mirë. Pra i mungon shtëpia, peshet këtë pikturë të vitit 1889 për çështje ekonomike. Jemi në pjesën e tretë personte me një mysafir, një mik tim, një këngëtar që e don ju krejt, e ajo është Alban Mehmeti. Alban? Albanita. Po më dhimi ju këngëtar, marr u tokë nuk. Shpirtë më kot më. Shpirtë më kot. Na do të tokë nuk. Ha? Ani mami e sa rënë shpirt se mos më kënu vëlla. Alban, mirë mëse na kjo. Ne tash shfrytëzojmë rastin edhe po rrim shpi edhe po knojm. A piknoni me atë shtëpia njerëzve të shtëpisë? Po çysh jo, duhet në mojë ta mbjellin. Po pore. S'po qesim bashkë. Ti çfarë? Na e nuk qesin shtëpi bash. Të thok në avërsi ditë të pandemia. Pi shkruajn letër. A po bëhen si vjet apo bëhen dos mas si vjet? Po shpresoj që po. Se kemi promot kështu. Më të preskt. Po mendej, sipas këtyre informatave që besoj ki edhe ti, po besojmë shumë që ju. Si vjet, ju. Se ha, po besoj si shumë që si vjet, po mendej edhe ka ardhur koha që shpresojmë që mu largu fillimisht kjo pandemia, mandej dosma dhe jeta normale mu zhvillu mandin tonë dhe në këtë botën. Po me qenë se gjithë botë, apo më duket që është ka shkon drejt përmirësimit, po shpresojmë që edhe te na edhe na të jem pjesë e botës. Të përmirësushëm. Album pse je sonte këtu përveç që kemi na këndu pak më vonë e ke nxjerr këngën më tre. Po, e kemi publikuar një këngë. Pse me publiku bashkë këtë vakt një këngë të tillë. Pikërisht se me domosdoshmërisht po duhet me përmend pandeminë që na ka prek gjithëve dhe edhe pse s'po kam qef, hiç po mundon amik, po s'ken çare. Teme pa shmangshme. Një kongë e cila është punu, dhe më thonë, në muajin shkurt të vitit kalum. Dhe më thonë, pas ka konga një vjetë e diçka. Një vjetë e diçka i boni, u rritë, u rritë ljoska. Edhe u mundu ma të herë zbashku, ma dje kemi pas bisedu, pa të mundu me bo videoklipin e saj. Po u vënum. Po që u vënum në kapën masat edhe nuk arritë me realizu videoklipin me 2-3 tentativa. Edhe mandej edhe u kesu gjendja, hupe edhe atmosfera njerëzve, më duhet këtë mund, ndoshta jam gabim. Sensi për muzikë. Po edhe nuk e pam të arsyshme me lansu atëherë, kështu që tash me qenë se vesh kemi fillu pak mini dolaj me të mira, po. Pja fillojmë dalë nga dalë, kështu me balado dhe mandej të shku ka ritmi ka sezona. Kushe ka sezona. Bo kongën? Kongën e ka bo Valon Biba me Doan Mullën, do më thonë me orkestrimin, po kompozitor është Valon Biba dhe tekst shkrus, në studion VD Sounds, videoklipin e kemi bo me Urban Grafiksin, djenë të cilë kam përnu. Që që prit Alban? Deri tash jam shumë i knasëm, si është prit, do më thonë ka, zakonisht po marrim mesajë tash në për këto rjetët sociale, pe kemi një feedback drejt për drejt aty. Po e bojnë shumë share story me të gjatë gjithkohës, por shihet që njerëzve po ju pëlqen. Edhe le të shpresoj që ju pëlqen edhe mantutje. Bravo, a e bë gati për sezon tash? Sa ofër jemi tash? Gati gjithë ju. Gati gjithë jemi këmbë. Po mundoni me Alban kjo pandemia? Kështu, ajo ka boll, ajo ka ter. Jo, na po bëjm tash shako, dash Zoti që të kaloj më shpejt të mbetet veç me qeshme të një kujtim i kesh, ndoshta që mu bë për me qeshme të, me ato kujtime që i kemi pas, se kemi kalu kujtime edhe të mira, edhe të këshia gjatë kësaj kohë. Po, në ka mundu, baja gjerë. E qysh, keni vendim më herët që du të lejon dasmat dhe
vetë. A mohët Albanë si pas praktikave me 10 vetë? Po më duke që ishte ma shumë një shako a qeveri se... Ti më orkestra në ki 6-7 vetë, dykun, 7-8. Veti 7 i shkeve që në me ekipa i 8-i... Edhe qifti, edhe, orë edhe u kry. Edhe qifti edhe u kry, da së mërë milion jashtë dykun. A ki më duke me pas dosëm edhe 10 vetë, që shishdo ka ja përshamu? Që kishë ndonë atë dosëm? Sa dosëm a e tje, din që na... Po më ndërë një shëqni më ledhemi sigurisht ma shumë se dhe dveta. Edhe nëse është vetë shëqni për pik qefit me pik a një Golden Eagle, më ledhemi sigurisht ma shumë veta. Kështu që aja s'ko kur farë logike edhe mirës që të nesër më në e tërhëqen atë shako për një prejtë. Ata u doshme të hekë me po 12, me rritë pak. Pak të mbëllet 12, ma ndryshe. Ata ka mërë molli me këndu kështu fërtë. A dhe mu knaqë kështu, bukur shumë, me atmosfere, me pamit njëre. Po mëndem me këndu, na veç kemi shfrydzu ka pak mundësin kështu, kemi këndu besa ka pak, në për disa mramje. Jo, po ke një kohë që mbajtën disa mramje që atëherë, mas fushatës kër hupi virusi. Po. Kemi majtë disa mramje dvogla kështu, po sa do ku dojë, kishim një farë ndjenje të kohës që ishte ma përpara. Po, besoj që se këni arru zanatin. Jo, mirish, do më thonë, alo mirishim, po. Nuk kesh, ka pak... që tash një këmëtartë nuk më thonë që kënova prom jam kesh për pytit, yeah. Nuk kja bjen. Që tash zëtën se kim. Mirë, Alban, shkoj pak me kongën e fundit që ka dalë trek, edhe këthemi me live më ndëj. Publik i dashur, e shkoj pak kongën e fundit të Alban Mehmetaj dhe këthemi në atmosferë live prapë me Albanit. E kemi po kongën e fundit nga Alban Mehmeti që shpresojmë të pëlqejet, mi për pëlqejet, po rritja nuk ka nëj problem, edhe tash përqepin tonë dhe publikut, Alban, me në ndeshmu që së ka pengu pandemija dhe të nuk ke haru këtë zeje live për neve dhe për publikun. Falendirë shumë, Alban, me knasi. Shkojmë. Gjësësi. Dashnia jem, ljudja jem, me u bashku, zemra pëndem, dashnia jem.
kalu Për ju jam tu i këndu E kam dashur jetën Këngën derini Çka më duhet tash Jam pa dashuri Hala jam i më pashmi Hala unë këndoj Gjithmonë shokte Veç për dashurinë, veç për dashurinë